Ne për të thënë vërtetën, Dorela, duam që të jemi korrekt me gjitha palët. Përveç se jush kemi kontaktuar edhe me blogeren, dhe në fakt blogeria ka thënë përshëndetje, patjetër që mundet që të jap një përgjigje në lidhje me situatën që ka ndodhur, por ka kërkuar para për të qenë prezent sot në diskutim. Ne kemi pyetur nëse ka dhe fakte apo jo, por kemi gjithashtu edhe e-mailet që ka ndarë Dorela me ne, e-mailet që ka shkëmbyer se çfarë ka ofruar ajo për diskutimet në lidhje me marketingun deri në momentin që ka ndodhur ky debat. A do të nisni një proces gjyqësor për prishjet e imazhit? Patjetër që po, jo vetëm për imazhin, por vetëm për fytyrën e nënstime, që nuk e ka të drejtë ta shfaqë në atë mënyrë. E keni njoftuar po jo? Me thënë të drejtë, po të dija nuk do isha këtu. Do isha akoma për të marrë diçka tjetër. Po ta dija që çfarë duhet të bëja, do ta bëj më parë. Qartë. Nuk kam ku të përplasem, se nuk ka rënë një rast i tillë, nuk jam e rrallë nga ky rast që të di ku të përplasem. Jam ke patur komunikim me të e fundit se duhet ta mbyllim? Jo. As pak. Që për asaj dite nuk keni dërguar një email? Jo, as pak, asnjë gjë.